Të lishikues të nderuar, mirëmbrëma, jeni me edicionin qendror të lajmeve këtu në Radio Televizionin Preshevë. Fillimisht ju informoj me ngjarjet dhe aktualitetet ditore. Kryetaria Sinani në Beograd me ftesë UNDP-s, problemi ujit pishën problem që përmbyllet së shpejti. Këshilli Komunal Preshevë mbajti mbledhjen e radhës. Dita botërore e shëndetit shënohet në Preshevë me aktivitete shëndetësore në qytet. Edicioni informative filloi me ngjarjet dhe aktualitetet që ka realizuar gjatë tyre ditëve kryetaria e komunës së Preshevës. Në organizimin e zyrës së UNDP-s në Serbi, kryetaria e komunës së Preshevës Ardita Sinani ka qëndruar në Beograd ku është takuar me ambasadorin dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme me rëndësi të madhe lidhur me zgjidhjen e problemit të ujit të pishëm. Lidhur me këtë kemi materialin e përgatitur. Kuadër të takimeve dhe prioriteteve të kryetarës komunës Preshevës, ditë më parë zonja Ardita Sinani me ftesë UNDP-s, mori pjesë në takimin organizuar në Beograd, ku prezenti ishin përfaqësues të ambasadës japoneze Majoshi Yamato, ata të Norvegjisë Ivan Kuzmanovic, përfaqësues të ambasadës çeke Veronika Sinjukova, shefja UNDP-s për Serbi dhe përfaqësuese në Kombet e Bashkuara Stelina Nedera, përfaqësues të agjencionit USAID Sinisha Çado, sekretari shtetëror i Ministrisë së Administratës Shtetërore dhe Veçqeverisjes Lokale Ivan Bošnjak, zëvendës drejtori trupit koordinues për Preshevë Bujanose Medvej Jelena Çolić, përfaqësues komisariatit për refugjat dhe migrim Serbi Jelena Shurlan dhe përfaqësues të institucioneve të tjera. Kuadër të këtij takimi u shtjelluan temat kryesisht që kishin të bëjnë me ujin e pijes si nevojë urgjente imediate të kësaj komune. Kryetaria Sinani mori për kraje të madhe për realizimin sa më të shpejtë të kësaj kërkese. Unë në atë takim të organizuar që ishte i niveli shumë të lartë, mora në fund përkrahjen nga gjithat ambasadorët që për pos përkrahjes sa ishte prezentimi i master planit për ujin e pishëm, sigurimin e ujit pishëm në komunën e Preshevës, mora përkrahjen dhe zotimin se do tjetë e vazhdushme edhe në projekte tjera nga të gjitha ambasadër duke u nisur nga ajo e USAID-it, ambasadës Amerikës, ambasadës Britanis, ambasada e Norvegjis, ambasada japonese, po ashtu edhe nga përkrahje ministrive, përfaqësuesve të ministrive të cilat ishin aty prezente. Me të vërtet mora një përkraje shumë të serioze, një qasje shumë pozitive, me cilën besoj se ne tani e tutin vazhdimësi duke konkuruar me projektet konkrete, ku në disa prej tyre vetëm dhe kemi fillu të konkurojmë, që do t'i bëjmë publike dhe në ditëve në vijim, nuk janë bërë deri tani publike me qenë se nuk i kemi marrë ende përgjigjen, por në momentin që i marrim përgjigjet për finalizimin e atyre projekteve konkrete, normal që do t'jenë edhe të hapura për opinionin, ajo që mua më kalem për shtypje se organizimi ishte bërë special vetëm për komune Preshevës, do me thonë vetëm unë isha prezent nga kyra jënë dhe të gjithë të vinin të mirnin pjesë të gjithë përfaqësues të ambasadave që janë me të vërtet të nivelit shumë të lartë, ishte jashtëzakonisht për të vlerësuar. Përveç zotimit për zgjidhjen e problemit me ujin e pijes, të gjithë pjesëmarrësit u dakorduan që të bashkëpunojnë dhe ndihmojnë komunën e Preshevës, duke mbështetur përmes donacioneve të ndryshme projektet me rëndësi etike për qytetarët dhe komunën tonë. Këshilli Komunal në Preshevë për dy ditë të radhazi ka mbajtur mbledhjeve të rregullt. Në kuadër të kësaj mbledhje, kryetaria e komunës bashku me anëtarët të prezent kanë shqyrtuar dhe miratuar raportet e punës ato financiare të institucioneve ku themeluse është Kuvendi Komunal i Preshevës. Kronike e përgatitur nga Ardita Saçipi. Antarë të këshillit komunal në Preshevës bashku me kryetarin e komunës mbajten mbledhjen e vetë rregullt, ku u shqyrtuan dhe u miratuan gjithë pikat e parapara për këtë rendite. Ky organ i lartë komunal për dy ditë tresh mbajti mbledhje duke shqyrtuar dhe miratuar raportet e punës ato financiare për vitin 2016 dhe 2017 të gjitha institucioneve që janë shfrytëzues buxhetit komunal të Preshevës. Për këto dy ditë tresh kemi pas raportet të gjitha institucioneve ku janë shfrytëzues të buxhetit komunal, si ato raportet e punës dhe raportet financiare për vitin 2016 dhe 2017, të cilat vendim duhet të mirën në Këshillin Komunal, janë aprovuar
dërguar nga antarët e këshillit komunal, të cilë tash procedohen dhe dalin jipen si propozim kuvendit, këshilltarve të kuvendit komunal dhe të mërkurën në seancën e ardhshme të radhës, ku do t'jena ty temat si pika të rendit të ditës. E para e komune, zonja Sinani, veshqera shveksoj se në kuadrë të kësaj mbledhje, pati mjaft diskutime nga antarët prezent, që ishte mbledhje mjaft konstruktive. Për këto dy ditë rasht shihivet edhe nga vetë zgjatja e mbledhjes së këshillit komunal, do më thonë për këto dy ditë dje dhe sot, seancat dhe mbledhja ishte shumë konstruktive, ka pas pyetje të shumta, të shtruara nga antarët e këshillit komunal, përgjegjit janë marrur normal në mënyrën shumë të mirë nga drejtorët me cilat u theqi në këto institucione. Shumica, të gjitha raportet janë votuar me shumicë votash, diku me vota unanime nga gjithë prezentet antarët e këshillit komunal. Shpresoj që të njëjtën të procedohet në mënyrën shumë të mirë edhe në kuvend komunal. Normal që do të me këto debate cilat i kemi pasur në këshillin komunal, ku unë e vlerësoj jashtëzakonisht shumë, sepse ishte shumë konstruktive dhe me pyetje dhe përgjigje shumë të shëndosha, normal në favor dhe të drejtimit dhe të avancimit së më të mirë të këtyre institucioneve me cilën duhet të punojnë tash e tutje. Pikat e shqyrtuara dhe të miratuara nga antarët e këshillit komunal adresohen për shqyrtim dhe miratim edhe në kuvendin komunal. Kryetarja Ardita Sinani gjatë ditës së djeshme ka pritur një grup drejtorësh dhe mësuesish të shkollave të mesme nga rrethi i Gjirokastrës të shoqëruar nga një grup i nxënësve. Kryetarja Sinani njoftoi mysafirët me problematikët me cilët ballafaqohen nxënësit dhe mësimdhënësit shqiptar në raport me Ministrinë e Arsimit, kryesisht për sigurimin e teksteve, planeve dhe programeve mësimore. Kryetarja komunës Ardita Sinani ka pritur një grup drejtorësh dhe mësues të shkollave të mesme nga rrethi i Gjirokastrës, shoqëruar nga një grup nxënësish. Ky grup drejtorësh, mësuesish dhe nxënësish udhëheqen nga drejtoresha e zyrës arsimore për qytetin e Përmetit, Alma Hoxha, dhe nën drejtori i qarkut të Gjirokastrës. Delegacioni rrethi Gjirokastrës gjatë qëndrimit në Preshep, përveç takimit me kryetaren Sinani, vizituan edhe shkollën fillore profesor Ibrahim Kelmendi dhe gjimnazin Skënderbeu, ku njohën me punën dhe praktikat mësimore në vendin tonë. Kryetarja Sinani njoftoi mysafirët me problematikat me cilat ballafaqohen nxënësit dhe mësimdhënësit shqiptar në raport me Ministrinë e Arsimit, kryesisht për sigurimin e teksteve, planeve dhe programeve mësimore. Qëndrojmë në po të njëjtën temë dhe Gjimnazi Skënderbeu në Preshev ka organizuar dje tribun me nxënësit, prindërit dhe stafin e mësimdhënësve në lidhje me vijueshmërinë, procesin mësimor, provimin e maturës, organizimin e mbrëmjes maturës dhe ekskurzionit, si dhe me informimin e orientimit profesional. Drejtoria e kësaj shkolle, po ashtu gjatë ditës së djeshme, ka pritur edhe një grup mësimdhënësish dhe nxënësish nga Gjirokastra. Gjimnazin Skënderbeu në Preshev është mbajtur një tribun me këshillin e shkollës, përfaqësuesit e prindërve, kujdestarët e paraleleve dhe anëtarët e parlamentit nxënësve të klasës 4, në lidhje me vijimin e procesin mësimor, provimin e maturës, organizimin e ekskurzionit, mbrëmjen e maturës, fotografimin dhe informimin e orientimit profesional. Në këtë tribun, për këto tema të lartë shënuara, u diskutua në mënyrë gjithanshme dhe është konstatu se bashkëpunimin mes prindërve dhe shkollës duhet të jetë në nivel edhe më të madh dhe gjithë të interesuarit duhet edhe më tepër të angazhohen që rezultatet e punës jenë edhe më të mira, kështu që të gjithë aktivitetet e parapara për maturantët të kryhen me kohë dhe sukses. Po ashtu, në gjimnazin Skënderbeu në Preshev, në vizitje ishte edhe një delegacion i mësimdhënësve dhe nxënësve nga Republika e Shqipërisë, përkatësisht nga qyteti Gjirokastrës dhe Përmetit, të cilët u pritën me ngrohtësi nga përfaqësuesit e shkollës dhe u njoftuan me pikat shkurtra për zhvillimin e procesit edukativ arsimor në këtë institucion. Propozimi dyanshëm ishte që të ketë bashkëpunim dhe që të zgjerohen me institucionet arsimore nga Republika e Shqipërisë, thuhet kështu në kumtesën për media nga drejtoria e gjimnazit Skënderbeu në Preshev, firmosur nga Nader Sadiku. Ndrojmë temën e informacioneve për nder të ditës botërore qëndetit që shënohet çdo vit, më datën 7 prill, shoqata mjekët e Luginës kësaj radhe këtë datë e kanë shënuar me aktivitete shëndetësore në qytet me ekip specializuar,
përmatjen e shoqerit dhe tensionit të gjakut. Shërbimet në fjalë ishin falas. Përndër të ditës botërore shëndeti, shoqata mjekët e Luginës pati një aktivitet ditor me shërbime shëndetësore falas në qytet. Kuadër të këtyre shërbimeve shëndetësore ishte mbajtja e shoqerit në gjak, si dhe tensionit të gjakut. Sipas kryetarit kësaj shoqate, qëllimi i këtij aktiviteti është që të bëhet referimi i gjendjes momentale të popullatës së sasisë së shoqerit në gjak, si qëllim humanitar, ka theksuar kështu për Radio Televizionin Preshevë Beqir Nuhiu, kryetari i shoqatës. Sot është dita botërore e shëndetit, në faza të aktiviteteve tona, gjithsesi shoqatës mjekët e Luginës. Për sot kemi organizu një aktivitet ditor, ku do të bëhet mbatja e shëqerit, glikozës në gjak, dhe mbatja e shtypjes gjakut. Qëllimi është të bëjmë një aktivitet shëqatës, po të njëjtë në kohë edhe mundësisht të bëjmë një referim për gjendjen momentale të gjendjes popullatës sa i përket sasisë shëqerit në gjak. Pra është qëllim humanitar, qëllim statistikor, edhe qëllimi aktivitetit përnder të ditës botërore të shëndetit. Disave do t'ju sugjerojmë qka matutje të ata që janë të dyshimt, ose ata që veç kanë probleme, gjithsesi edhe atyre do t'i aktivizojmë edhe do t'i referohemi për nevojët e tyre të përshërim të mbëtejmë. Aktivitetet të shoqatës përnder të kësaj date vazhduan edhe me ligjëratën e mbrëmjes me temën Depresioni, si moto e këtij viti në restorantin Rozafa në Bujanoc, ndërsa temë tjetër e ligjëratës sontme do të jetë edhe diabeti. Nga dita e sotme, në kufit e bashkimit evropian do të aplikohen rregullat e reja të zonës Schengen duke kontroluar pasagerët për të mbrojtur bashkimin evropian nga terrorizmi. Shtetësit e vendeve të tjera dhe qytetarët e BE-s do të kontrollohen tërësisht në kufi me rregulla që janë parashikuara, të cilat do të shkaktojnë një herë edhe pritje gjata dhe trauma për udhëtarët. Nga dita e sotme në kufit e Bashkimit Evropian do të aplikohen rregullat e reja të zonës Schengen duke kontrolluar pasagerët për të mbrojtur BE-n nga terrorizmi. Shtetësit e vendeve të tjera dhe qytetarët e Bashkimit Evropian do të kontrollojnë tërësisht në kufi. Rregulla është parashikuar se do të shkaktojë pritje gjata dhe trauma për udhëtarët. Në vend kontrollimit rutin pasaportës, tani do të fillojë të kontrollohen në sistemin Schengen të informacionit, bazën e dhënave të Interpolit, dokumenteve të vjedhura dhe të humbura, si dhe bazën e dhënave të shtetit që dokumenti është keq përdorur, humbur apo dëmtuar. Po japim disa nga këshillët e para se të nisni në njërin nga shtetet e Schengenit. Kontrolloni statusin e dokumenteve të udhëtimit posaçërisht në 2 vitet e fundit, nëse ato ju kanë humbur apo dëmtuar. Kontrolloni gjenjen në vendkalimet kufitare para se të niseni në rrugë. Zgjidhni vendkalimet kufitare me frekuencë më të vogël, nisuni në rrugë gjatë ditëve të punës, duke shmangur vikendin dhe posaçërisht këto ditë 13, 14 dhe 15 prill. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nisur një sulm ushtarak kundër objektivave qeveritare siriane në hakmarrje për sulmin e tyre me armë kimike ndaj civilëve më parë gjatë javës. Raporton kështu CNN, sulmi ka nisur me urdhër të presidentit Donald Trump. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë nisur një sulm ushtarak kundër objektivave qeveritare siriane në hakmarrje për sulmin e tyre me armë kimike ndaj civilëve më parë gjatë javës, raporton kështu CNN. Sulmi ka nisur me urdhër të presidentit Donald Trump. Luftanjet amerikane kanë lëshuar 50 raketa. Sulmet janë veprimi i parë drejt për drejt ushtarak i SBA-ve kundër udhëheqjes presidentit sirian Bashar al-Assad në 6 vite luftë civile me vendin aziatik, dhe që përfaqësoi një përshkallëzim të konsiderueshëm të fushatës ushtarake të SBA-ve në rajon, e cila mund të interpretohet nga qeveria siriane si një akt lufte. Shtetet e Bashkuara të Amerikës filluan sulmet ajrore në Siri në shtatorin e vitit 2014 nën presidentin Barack Obama si pjesë e fushatës së saj të koalicionit të kundërisisë, por ka synim vetëm grupin terrorist dhe jo forcat qeveritare siriane. Të nderuar televizionistë, shohim vazhdim se cilat janë lajmet kryesore nga rajoni. Presidenti i Kosovës është imthar që ka thënë se iniciativa e tij për transformimin e FSK-s në ushtrinë e Kosovës ka krijuar dy fakte, të cilët do të jenë përcaktuese për një proces gjithëpërfshirës të krijimit të ushtrisë së Kosovës përmes ndryshimeve kushtetuese që ende mbetet opsion i mundur. Presidenti tha që shkruan se rikthimi i listës serbe në institucionet e Kosovës është dëshmi e gatishmërisë së tyre për të qenë pjesë e këtij procesi.
Nga ana tjetër, partnerët tanë janë strategjik të zotuar se do t'japin ndihmën e tyre për ndryshimet kushtetuese që Kosova ta ketë ushtrinë e saj. Zgjidhja e krizës politike në Maqedoni është e rëndësishme me qëllim që në vend mund vazhdojnë me procesin e reformave, i cili është kusht kyç për zhvillim të mëtejmë drejt procesit të eurointegrimeve. Jemi bindur që Maqedonia do të gjejë zgjidhjet bazuar në kushtetu dhe në parimet të demokracisë funksionale, ka thënë sot drejtori Institutit Italian për Marrëdhënie Ndërkombëtare, ambasadori Ferdinand Nelli Ferroci, i cili ka qëndruar sot në Maqedoni për vizitë pune. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka thënë se me uljen e taksës së turizmit nga 26% do të kenë ndikim në rritjen e punësimit dhe të mirëqenjes së qytetarëve shqiptar. Sipas tij, qeveria të cilën e drejton do të përkrahet më tutje zhvillim sektorin e turizmit. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka thënë se me uljen e taksës së turizmit do të kenë ndikim në rritjen e punësimeve, po ashtu qeveria që e drejton do të përkrahet më tutje zhvillimin e sektorit të turizmit. Ju ftojt për cjellin për shkimin e motit për ditën e nesërme. Ju rikujtojmë edhe një herë tema që kemi përzgjedhur për këtë edicion informativ. Kryetarja Sinani në Beograd me ftesë UNDP-s, problemi ujit pishën problem që përmbyllet së shpejti. Këshilli Komunal Preshev mbajti mbledhjen e radhës. Dita botërore e shëndetit shënohet në Preshev me aktivitete shëndetësore në qytet. Të nderuar televizionistë, ishte kjo e tëra se përket edicionit qendror të lajmeve për ditën e sotme. Unë ju ftoj që qëndroni më tutje me programin ton deri në orën 22. Mirupafshim.